Lucas, gjete pa mundur për ata që përpiqen. Mos jetoj nga të ruën e omnerën e qëndrimit në një vend, duke i quajtur gjerat e pa mundura. Suksesi jëtë është kurorzimi për pjekjes, ndërsa dështimi është pjesë e rrugës drejt suksesit. Gërvishtjet e vogle gjatë rrugës nuk duhet të të ndalin që ta prekësh majën e malit. Mos u ndal, përpiqu, ëndro dhe mos u mjafto me ëndrrën. E di që njerëzit flasin. E di që ka prej tyre që synojnë të ta prishin edhe ëndrrën. Ka prej tyre që vendosin edhe therrën në rrugën tënde, vetëm me vetëm që ti të gërvishesh gjatë rrugës. E ndërkohë edhe të nalësh. Zgjell. O beja qefin e tyre dhe dështo, ose ecë për para dhe triumfa. Nëse njerëzit dyshojnë se sa larg mund të shkosh, shko aqë larg sa nuk mund t'i dëgjosh më. Ata janë të prirë për zhurmë. Beja ata të dëgjojnë zhurmë në sukseset tënë për të cilin ke punuar në heshtje. Heshtë dhe puno, sepse zhurme e suksesit të ndë të jetë melodia me e bukur për ty. Kur mos i gjdojnë nga përpjekit për të bërë atë që vërtet dëshiron të bësh. Gjithmonë synot të bësh atë që ti mendonë se nuk mund të bësh. Me dashuri dhe frimzim, mua të ke për të arritur të bësh. E pa mundura nuk ekziston. Mos harro se e pa mundura nuk është fakt. Është vetëm mendim. Ndize, errësira është vetëm një gjendje. Një gjendje që krijohet nga mungesa e dritës. Nëse e ndez dritën, do ta kuptosh se errësira në fakt nuk ekziston. Nëse ti nuk e ndez dritën, je ti ai që po ja shkakton vetes errësirën. Ndezë dritën. Duhet ta pranosh se ndonjëherë do të ngatrohesh, do të dështosh gjatë rrugës. Por gjithashtu duhet ta kuptosh se dështimi nuk është e kundërt e suksesit. Ai është pjesë e ti. Vetëm ata që rrezikojnë të shkojnë shumë larg, mund të zbulojnë se sa larg mund të shkohet. Jetët tona janë historinë të cilën ne shkruajmë, drejtojmë dhe luajmë rolin kryesor. Disa akte janë të lumtura, e disa të hidhura. Dërsa të tjera të sjellin mësim për të mësuar. Por ne gjithmonë kemi fuqinë të jemi heronjtë e avanturave tona. Është vërtet që rrugët drejt suksesit janë të vështira dhe nga njëherë edhe përplot me dhimbje. Mirë po, më mirë është të përjetosh dhimbjen e përpjekjes se sa dhimbjen e keqardhjes për vetën. Kur rruga e mundimshme kurorzohet me suksesin tënd, ajo sjell krenari, vetvlerësim. Asnjëherë mos lejo që friga ndaj vështërsive dhe dhimbjeve të rrënojë ëndrrën. Qoho dhe realizoj atë. Sa herë që diçka të duket e pamundur, kuptoje që ajo është vetëm një mendim, por nuk është fakt. Mos harro që ti je roli kryesor. Detyrimisht duhet të triumfosh. Qoftë ndaj mendimeve penguese, qoftë ndaj mendimeve dhe paragjykimeve të tjerëve, qoftë edhe ndaj frikës. Ti mundesh vetëm nëse beson. Ky është fakti.
Nga njëherë një zëbranda vetës të thotë, kot po përpiqesh. Nuk ka asgjë për kësaj pune. Por ti vazhdo. Vazhdo me përpjekjen tënde, sepse gjatë rrugës ai zë do të zhduket për gjithmonë. Mos e vajto hallin e gjendjes në të cilin je. Synoje dalin nga ajo gjendje. Nëse bën mend rrin vend, dije se vetëm do të hitësosh gjendjen. Dalje nga ajo situatë në të cilin je, arrijet me punë. Ëndra jote drejt suksesit është realizueshme. Mjafton që ti të bësh përpjekje. Sa më e vështirë që bëhet rruga drejt suksesit, aq më i madh do bëhet suksesi. Base do t'i kalosh pritshmëritë. Por ama qohu dhe jepi puno. Në momentin që ngrihesh nga vendi, dije që e ke marrë hapin e parë. E në momentin që e bën lëvizjen tjetër, dije që tashmë je në rrugën drejt suksesit. Por në momentin që ndalesh, dije që je duke bërë zgjedhjen e gabuar, zgjedhjen e dështimit. Dije se po dështon me qëllim. Mos u ndal, vazhdoje rrugën, sepse sa do të vogla që të duken arritje ditore, dije që ditët ecin dhe ato arritje shtohen. Një fjale moq me thot, pika mushët pusi. Arritjet e së ardhmes përcaktohen nga mënyra se si përdoret çdo sekond në jetë. E ardhmja është grumbullimi shumë sekondave të përdorur mirë. Nga njëherë njeri u bën gabime gjatë rrugës. Gabimet nuk duhet të bën shkak për të ndaluar, sepse gjatë rrugëtimit do të kuptosh se gabimet janë shkollë në vete, dhe pikrisht aty që ndronë suksesi. Mua aty që ndronë fitoria e madhe. Edhe një gabimi vetëm mund të rezultoj të jetë e vetëm një gjë e nevojshme për një arritje të vlefshme. Humbja është për humësit që zgjedhin humbjen. Humbja është për ata që marrin vendim për të ndaluar rrugtimin shkaku i sfidave dhe gabimeve. Largoj dyshime se dyshimi vret më shumë se sa vetë dështimi. Qohu tash mos dysho, e mos u mjafto me ëndrrën. Mos bëj mend duke qëndruar në një vend, e mos u frigo. Mos ju bind dyshimeve dhe paragjykimeve të tjerëve ndaj teje. Mos i mendo kufizimet. Ndize dritën e jetës. E do ta kuptosh se melodia e suksesit do të jetë hymni i krenarisë.